Zoti Kurti, ende pa je malo po shtetin, ju po përpallni me kërkesat për ripërtrinë e bisedimeve me Serbinë. A jeni gatshëm për një gjë të tillë? Sigurisht që po, besoj që duhet të ketë dialog me Serbinë, sepse kemi shumë çështje të hapura, mirë po statusi i Kosovës nuk është njëra prej tyre. Ne konsiderojmë që me Serbinë tashmë i kemi 33 marrëveshje në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve dhe duhet ta shohim qysh në muajin e parë në zyrë një bilanc të zbatimit të tyre dhe të ndikimit të tyre në realitetin e qytetarëve. Por edhe më herët se kaq në javën e parë në zyrë si kryeministri i ri i Republikës së Kosovës unë do të filloj me dialogun me serbët e Kosovës, që është një gjë tjetër. Për zhvillim, dialog demokratik prej poshtë, për integrim të tyre, ndërka që ekipi negociator, ekipi i bisedimve me Serbinë, do të udhëhiqet nga unë, sepse Republika jonë parlamentare ashtu e do dhe ashtu e thotë, me qëras do t'i vendosim edhe principet e dialogut të arshëm, do t'a kemi përgaditjen paraprake me dialog me Bruxellin për dialog me Serbinë, por dua që pa tjetër të jetë edhe opozita e përfshirë, me qenë se skena jonë politike kosovare nuk guxon të jetë ndare për qarë sa i përket Serbisë. Zoti Kurti, Serbia kërkon diçka nga Kosova në mënyrë që ta një, si do t'ja bëni këtë? Ne kemi pashtu kërkesa për Serbinë, përveç se duhet ta një Republikën e Kosovës, duhet ta ndryshoj kushtetutën, e ka kushtetutën e vjetruar Republika e Serbisë, duhet ta ndryshoj, dhe gjithashtu duhet që të balafaqohet me të kaluarën, me çrast Serbia pa tjetër që na shfaqet si borxhli ndaj Kosovës, edhe sa i përket suksesionit Jugoslavisë, edhe sa i përket operacioneve të luftës edhe të okupimit, prandaj besoj që gjithë spektri politik kosovar duhet të bashkohen në kërkesat e Republikës Kosovës për Republikën e Serbisë. Zoti Kurti, Serbia nuk ka shprehur ndonjë gatishmëri për ta njohur temën e Kosovës dhe një gjendje e tillë do të mbajë një status quo si për Kosovën edhe Serbinë. Sa është e qëndrueshme kjo për Kosovën, si e shihni ju? Unë nuk them se ne po kënaqemi apo gëzohemi në këtë status quo, por nuk duhet të lejojmë që as të nxitohemi e të bijem edhe më poshtë se ç'jemi. Me hapa të nxituar mund ta përketësosh gjendjen. Besoj që korniza e integrimeve evropiane, fryma e bashkimit evropian, ideja udhërrëfyese e fqinjësisë së mirë, parimi i reciprocitetit, dialogu parimor i përgatitur mirë dhe i qëndrueshëm, është rruga e duhur përpara në mënyrë që të mos kemi dështime të reja për çfarë sigurisht që nuk e kemi më komoditetin. Zoti Kurti, para dy dite ishte këto në vizit në Prishtinë, përfaqësues si posaçëm presidentin Trump, ambasador Richard Grenell, ku patë takim edhe ju me të. Ma i ka kërkuar nga të dyja palit, po në ngushtë edhe shpejt për një marrëveshje gjithë përfshirëse. Keni diskutuar në takim me të për ndonjë afat kohor, se kur mund të arrijet kjo marrëveshje me Serbinë? Shkëlqësia e tij ambasadori Grenell insistonte që për investime në vendin tonë e në vendet tona është domosdoshme një marrëveshje e shpejtë përfundimtare me Serbinë. Natyrisht që ne nuk e mohojmë faktin që imazhet e vendeve tona, joshja e investitorëve të huaj, do të mund të ndihmohej nga një marrëveshje që do të arrinim ne. Mirë po janë tre faktorë tjerë, posaçërisht, të cilët ndikojnë në ardhjën e investimeve të huaja, në kushtet kur as mërgata jonë s'po investan në Kosovë. E këto janë, e para, varfria e përhapur në Kosovë, që e zbret kërkesën agregate, e dyta është korrupsioni përhapur në institucionet e sistemit, i cili ka krijuar bizneset e privilegjuara që në mënyrë kujdestare i fitojnë tenderet të cilët specifikohen pikrisht për të fituar nga ato biznese, dhe treta është qasje e vështirë në financa për shkak të bankave komerciale me kamata të larta të kredive. Pra, jemi për marrëveshje me Serbinë, jemi për dialog parimor me Serbinë dhe besojmë që marrëveshja e tillë ka nevojë ta përmbaj pa tjetër
pavarësinë e Kosovës të njohur nga Serbia, Serbia të ndryshoj kushtetutën, të balafaqohet me të kaluarën, që do të thotë se për këtë marveshje duhet shumë më tepër të ndryshoj Serbia se sa Kosovë, dhe mbi të gjitha, procesi drejt marveshjes dhe përmbajtja marveshjes janë më prioritare, më të rëndësishme se sa afati kohor për të. Nuk kemi kohë për të humbur, por nuk e kemi as komoditetin për të nxituar. Është përmendur do një afat kohor? Është përmendur disa muaj, pra jo çështje javësh, por disa muaj, mirë po unë besoj që perspektiva e një marveshje vështirësohet pikrisht kur e vë afatin kohor për para përmbajtjes dhe procesit drejtje. A ka ndonjë kërkesë për një takim me temi me presidentin e Serbisë, posa që të zgjidhni kryeministri i vendit? Një takim të shpejtë? Deri më sot, jo. Natyrisht që janë disa forume ndërkombëtare ku me përfaqësues të shtetit të Serbisë do të na bindte që të takohemi. Njëri prej tyre është procesi i Berlinit, por e kemi dhe iniciativën franko-gjermane, e kemi Brukselin si lehtësues. Unë jam i gatshëm si kryeministri i ri i Republikës Kosovës që të marr përgjegjësinë për udhëheqjen e vendit tonë në këtë dialog të ri e parimor, por kërkesa konkrete për takimet të tilla me në një kohë të caktuar nuk ka. Në dritën e forcimit të angazhimit amerikan rreth marrëdhënieve Kosovë-Serbi, ka pasur edhe ide që mund të jetë një lloj konference. Apo siç tha komisionari deri tashëm për zgjerim Johannes Hahn, një lloj konklave ku palët nuk do të dilin pa një rezultat. A është e mundur një formë e tillë apo diskutua kjo me ambasadorin Grenell? Nuk është diskutuar me ambasadorin Grenell një mundësi e tillë, natyrisht që nuk mund të përjashtosh asgjë. Por ajo që është e sigurt është se formatet e tilla janë në fund të procesit negociator, kurse si në fillim dhe mendoj se jemi shumë larg nga ajo ditë. Zoti Kurti, që nga vera e vitit kaluar janë hedhur ide të ndryshme për korrigjim kofish apo një lloj shkëmbim territorësh, deri tash i keni kundërshtuar ide të tilla, por nëse hidhen ato sërish, çfarë do të bëni? Projekti për shkëmbimin territorial midis Kosovës dhe Serbisë ka dështuar. Më duhet të pranoj se ideja nuk ka vdekur. Projekti ka dështuar, ideja nuk ka vdekur. Me qeverin ton, jo vetëm që projekti i dështuar vullosit, mirë po vdes edhe një ide e tillë, me qenë se nuk mund të shtiremi, thu se jemi para një çerek shekulli, dhe me lapsa mbi hartë luajmë rolin e Tuđmanit e të Miloševićit teksa ndajnë dhe cëptojnë Bosnjën. Mendoj që ajo kohë ka kaluar, ajo është kohë lufte, tash jemi në kohën e paqës, kur kemi nevojë që sa më shpejt të bëjmë hapa të qëndrueshëm drejt antarësimit të gjithë Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Shkëmbimi territorial në Beograd është quajtur kufizim me shqiptarët, për kufizim me shqiptarët, apo si që thojnë ata razgraniqeni, që për bindjen time është koncept racist. Me qenë se gjithmonë do të ketë në të dy anë të kufirit edhe shqiptarët dhe sërbë. Nuk ka kufi të përsosur etnik dhe kërkimi një përsosurie të tillë është qasje dhe qëndrim racist. Ndërka shkëmbimi territorial në Kosovë, nga presidenti ynë, quhej korrigjim kufiri me kompromis të dhëmshëm ku veriu është dhurat Rankovicit. Pra, e kishte një frazë tjetër për shkëmbimin territorial, por koha e monarkëve të mesjetës që trajtojnë territorin e shtetit, sikur se pron privatet e tyre që mund të shkëmbejnë, por si një mal të zakonshëm ka përfunduar. Zoti Kurti, ju keni thënë që kur të vinë në qeveri, do të bëni bashkë opozitën ose partitë politike, gjitha për bisedimin me Serbinë. Këtu pjesë institucionit është prezidenti Thaçi, që dje që nuk keni marrëdhënie të mira me të. Si do t'ja bëni? Unë nuk do t'a përjashtoj prezidentin Thaçi, unë nuk do t'a përjashtoj
opozitën unë të përfaqësoj koalicionin qeverisës edhe do t'ja shtri dorë në bashkëpunimit opozitës në mënyrë që ne të mos ndahemi nga Serbia si një pyk e cila në adopson pozicionin ton dhe shtetin ton në përgjithsi. Pra, nuk do të ketë përjashtim të presidentit Thaçi, mirë po nuk është e mundshme më që ai të udhëheqë në dialogun me Serbinë. Udhëheqja ka ndryshuar me rezultatet e 6 shtetorit. Të gjitha këto debate po bëhen në një kohë kur Kosova ende numëron votat. Ju tashmë keni një marrëveshje me Lidhjet Demokratike të Kosovës për të bashkëqeverisë ose krijuar koalicionin e arshëm. Kur pritni të formohet kjo qeveri? Ka një lloj zvarritje tash me rinumrimin, janë edhe votat me kusht votat e mërgatës son, por besoj që një muaj prej tash gjithçka do të jetë përfunduar, ndonëse rezultati nuk do të ndryshoj, ai do të mund të thellohet për shkak të votave të mërgatës. Zoti Kurti, faleminderit shumë për kontuaj. Faleminderit shumë juve për këtë bashkëbisedim.